Gjatë mbrëmjes së djeshme, vëmendja drejtuesve të Vllaznisë ka qenë e përqendruar tek ndeshjet e Ligës së Kampionëve, duke qenë se ekzistonte një mundësi reale që Vllaznia e të rinjve të siguronte të drejtën e pjesëmarrjes në UEFA Youth League. Kjo do të bëhej nëse do të kualifikoheshin tre skuadra, mes Benfikës, Krevnës Vecës dhe PSV-s, ku për fatin e mirë të Vllaznisë u kualifikuan të tre skuadra. Në këtë mënyrë Vllaznia e të rinjve fiton automatikisht një bilet për fazën e parë të Ligës së Kampionëve për të rinj, e njohur si UEFA Youth League. Ekipi Shkodra ndolej në vendin e dytë të listës shtesë dhe ajo listë lidhet drejt për drejt me Ligën e Kampionëve për të rritur. Nëse skuadra të vegjëlve është kualifikuar nga kampionati dhe ekipi të rriturve kualifikohet gjithashtu vetë, atëherë lirohet një vend nga lista shtesë, që në këtë rast ishte Vllaznia ajo që përfitonte. Kjo është hera e dytë rallazit që Vllaznia arrin në grupet e UEFA Youth League. Tashmë Shkodranët janë në pritje të hedhjes së shortit me 4 shtator për të mësuar emrin e kundërshtarit me të cilin do ndeshen.